Ai, dhe këllë frustrimi. Tani, unë nuk mund të marrë për sipër, të themi lirë meta, ka të drejtë në pretendimet e veta në sjelljen e SPAK. Për tek saj, jemi tek retorika publike e një drejtuesi, një eksponenti transition politik për Shqipëri. Po, kam paralele, sepse unë pash që hetimin dhe Sali Berishës dhe dhëndrit të ti, de facto, me emër të përveçëm, ka filluar 4 vite për para. Por në shkelje të ligjit, emri u shkruajtur 6 muaj për para. Kjo është ta dhunosh ligjit. Dhe prokurori e bën, gjykata e vullos. Po tjetë gjykatë normale, i thotë. Ore ti, ke 4 vite që jeton personalisht, te 6 muaj e pa fat ligjit. Ja 3 muaj të ashtu, për arsye objektive. Një ndarë, e dyta. Që po mas 3 vjetë, kalon 6 muaj, marit e zjatë. Marit e zjatë, djatë. Bajzën, e dyta. Kur unë shoh në arsyetimin e prokurorisë që merr miratimin e gjykatës, se ka dyshim të arsyeshëm, që tjetri ka bërë ligje që i shërben 10 mijëra njerëzve, dhe këtë ja përdor, sikur motivi është të ndihmojë pasurimin e dhëndrit, çfarë nuk pret nga kjo prokurori dhe kjo gjykatë? Atë pse mos i bësh? Anticipon Ilir Meta me këtë retorike pra, anticipon ndonjë veprim të SPAK-ut? Është eficient për të mbrojtur veten, kurse diçka është i evituar në sistem. Dhe përgjigje në fund saj në mënyrë po logjike me atë vërtetime matematikore që thotë. Kur unë shoh që i japin masën e arrestit në shtëpi Sali Berishës dhe i vënë edhe që është i ambitort apo tapa, mos komunikon përveç me atë që bashkëton, që është haptazi, shkelje flagrante e katës. Po dispozita para 7 vjetë që është fuqizuar kjo. Pa dispozit ligjore, dhe në parimet e drejtësisë, kur s'ka një ligj, nuk mund të provizohet një drejtë. Kodi i vjetër kjo. Kur shoh gjithë këto tmerre, këto skandale gjyqësore nga prokuria dhe gjykata, se mos t'i jap të drejtë Ilir Metës, që ai prokurori ka shkuar me blej një gjendje dëshmitar për të krijuar nga hiçi një akuzë. Jepni të drejtë edhe në rastin e përdorimit të kësaj gjuhë të fortë. Dhe nëse kjo është e vërtetë, kundër reagimi do të jetë politik, sepse sulmi është politik, nuk është juridik. Por ama mjetet dhe sistemi janë juridik. Po që se sulmi është pastërtisht juridik, ora nuk lodhet fare tjetri. Me atë punë merren avoketrat. Sulmi juridik, me mbrojtje juridike. Por në qoftë se sulmi nuk është i pastër juridik, po është i veshur thjesht juridikisht, por de facto është një sulm politik, është nën rrogos, është gjuetje nën brez, do i përgjigjesh me tjetër monedë, sepse ta ka diktuar ai llojin e sportit. Edhe në qoftë se instrumenti është juridik dhe ti vazhdon të mbetesh po kaq sulmues politik? Kur instrumenti është juridik dhe sulmi është juridik dhe i bazuar thjesht në të drejtë në sistemin ligjor, në sistemin e drejtës, retorikën politike. Nuk bën njerëz, nuk ka kuptim të bëjë njerëz retorikë politike. Ndërsa kur sulmi është politik, të përgjigjesh politikisht. Avokat, sepse e them edhe një herë, nëse është pastërtisht juridike dhe procesi është i pastër dhe i drejtë, nuk të mbron bërtitja. Dhe këtë e di çdo njeri. Prandaj unë dash paralele rastesh të mirë njohura tashmë që më bën të besoj që Ilir Meta nuk është sa jesagji në ato që pretendon. Jo, për të kësaj vetëm tek retorika dhe përdorimi i gjuhës ashtu. Dhe çfarë tham deri tash? Që ne kemi një sistem drejtësie i cili është politikisht i diktuar kryesisht nga qeveria, por edhe nga rrymë amerikane. Tashmë duke parë këtë gjë, gjersa është e ndikuar politikisht, do veproj politikisht, sepse nuk kemi politikë në sistemin e drejtësisë. Nuk është thjesht që ata bëjnë blablati. Ato, ndikimi politik e shndrojnë në aksion juridik.